A ki diçka që s'po ma thu? Kur po të nij tu folë qështu po nina dhon keq. Janë familja jeme. Amo nuk kom ça me ju bo. Nuk ndryshojnë. E lume, unë jam mirë. Moti jem tu hangër bukë bashkë. E di që ti je tu hek në qatë shpije. Besom që një ditë edhe ty ka me të largu prej qësaj dhunë. Çka je ka menon me largu prej asaj dhune. Martesa e juj po don me marrë fund. Po digjet flakë. E ti, po rrin e s'po ban kurgjo, sikur me kon tu djeg naj shpi e huj. Anë të bobë. Ti e nona keni dashtë qit sen. Hm, ça ka? Jam taku me vllaun tënd. Albionin. Me kon? Fshije këtë foto, e ti në mshelun këtë fa punë në qëto se vallaj bela t'bohen mes në familje. Po le të bohon, more, po ça më intereson mu, ishalla copa, copa bohon dy familjet, po qa, qajo punë më konvenon mu? Më ju jeni kon ditë e mia të zeza në këtë shpi. Më e dini ça më keni bo. Çka të ka mungu n'shpi teme? Kallzo! Ti, ti je faji. Se prej ditës që ke ardhë n'këtë shpi, veç belaja zonka ka pas këtu. O e posh Ilirin tu fol me Ardionin. Çfarë të folni bajshin si me kon shok fëminisë. Në bërë të Ardionit. Ku je more ti? Ku je more ti që del me femën tuj? Thjesht dikush të ka shti ty në mes, që me të shfrytëzu e me më lëndu mu. Fal kush tha? Ardioni me Ilirin.